Të njohësh, të flasësh, por mbi të gjitha të shkruash drejt gjuhën shqipe. Në ditët e sotme, ku teknologjia kryeson, është ndruar në një mision të pamundur. Për shkrimtarin dursak, Rej Hodo, ky është një problem i trashëguar. Ai nuk e fshek keqardhjen që gjuha shqipe sot është në një nivel poshtë-mesatares. Është vështirë të gjesh mendime të shprehura qartë, shton poeti i ri. Me fjalë të thjeshta është një nivel poshtë-mesatares. Në gjykimin tim është për të ardhur keq që gjuha shqipe ndodhet në këtë situatë që ndodhet tani dhe për të ardhur sigurisht ka qenë një kohë gjatë për të ardhur deri këtu, pra nuk është një fenomen që ndodhi sot apo ndodhi dje, por është e trashëguar, është e bartur nga e shkuara. Them është për të ardhur keq për faktin sepse përpos gjuhës që flitet dhe gjuhës që lexojmë, edhe gjëja fizike, pra edhe të shkruarit e gjuhës ka kaluar nivel shumë të ulët. Sot gjykoj që të lexosh një material apo një diçka të shkruar me dorë, sikurse thuhet, është për të ardhur keq, është merr, është e pakuptueshme. Përpos gabimeve që ndodhen pastaj qoftë në gramatikë, qoftë nga pikpamja gramatikore, nga pikpamja estetike, është shumë vështirë për të gjetur diçka jo të shkruar bukur, por të shkruar qartë, diçka e cila mund të pasqyrojë mendimin shumë qartë, por do të për shkak të këtij niveli që tham, është bëhet shumë e vështirë edhe kuptimi i gjuhës shqipe, po edhe shkërmoqja e mesazhit që kërkon të dalë nga një material apo nga një libër i caktuar apo nga qoftë edhe ndaj një fenomeni të caktuar. I pranishëm në çdo aktivitet që ka lidhje me librin, i riu Bruno Gorana e vlerëson si shkak pasoj atë çka po ndodh me gjuhën shqipe. Pasi libri është lënë pas dore. Gjuha shqipe sot mund të themi që është e përçudnuar, mund të themi. Kjo në fakt vret gjërë në rrjetet sociale, ku të gjithë, në fakt pjesa më e madhe mosha e re, të cilët janë edhe nxënës shkollave apo edhe student, që me të thënë të drejtën përdorin një gjuhë që është më vjen keq kur e lexoj këtë lloj gjuhe, sepse nuk absolutisht nuk ruhet asnjë rregull i drejt shkrimit apo i gjuhësisë. Dhe në fakt kjo reflekton në atë që sa ata lexojnë, sa ata mësojnë, sa ata nxon. Dhe është për të ardhur keq që libri në fakt është lënë shumë mbrapa. Dhe ky shkaku që ka sjell këtë pasojë, që është kjo gjuhë, kaq e cunguar, kaq e varfër, që përdoret gjithsesi sot nga të gjithë rinë dhe nga gjithë shoqëria shqiptare. Gabimet drejt shkrimore dhe jo vetëm i has gjithnjë më shumë, si në shkresat zyrtare, ashtu edhe në rrjetet sociale, por këto të fundit mbajnë rekord. Nuk mund t'i ndaj atë dyja, sigurisht kanë peshën e gabimit, qoftë ato gabime që vjen re në shkresat zyrtare, por edhe gabimet në rrjetet sociale. Mos harrojmë që rrjetet sociale sot po themi përmban rreth 80-90% të gjithë aktivitetit përditshëm, por të mos thënë 100%. Ndërkohë që shkresat zyrtare sigurisht kanë një peshë pak më të shtuar në këtë situatë, por që nuk do mund t'i ndaj atë dyja, sigurisht kanë, sepse është ajo gjuhë që ne flasim, atë përdorim. Sigurisht ata individ që përdorin rrjetet sociale përdorin edhe janë të njëjtët individ që ulen dhe shkruajnë, po themi në shkresat zyrtare, kështu që gabimi shtohet në këtë rast, bëhet i dyfisht. Kaq shumë përtojnë njerëzit sot për të shkruar, për të folur dhe është tamam ajo që thash pak më përpara, është për çuduar gjuha shqipe. Një faj që rëndon mbi të gjithë, por në mënyrë të veçantë te mosimdhënësit që duhet t'i japin jetë gjuhës shqipe, por që paradoksalisht ndodh që edhe harrojnë të lexojnë. Faji kryesor është tek arsimi. Duke filluar që nga arsimi fillor e deri në universitet. Duhet të thënë fakt që është ulur shumë edhe niveli i mësuesve sot. Po të shikojmë, unë këtë e them edhe nga eksperjenca ime personale, që kam patur miq të afër, të cilët studiojnë në për shkakun e tekën e gjuhë letërsisë dhe nuk kanë lexuar në 3 vitet e universitetit asnjë libër. Asnjë libër. Dhe kjo është gjëja më absurde, mund të them. Dhe nesër kjo pasqyrohet tek nxënësit që ai do të ketë përballë, pra një mësues i cili ka nuk është absolutisht fare i formuar, si mund të formojë nesër një brez të ri? Dhe ky brez i ri nesër normalisht do të shfaqet me atë që shohim sot, me këtë gjuhë kaq të cunguar ose nuk mund ta quaj gjuhë fare, sepse nuk është e kuptueshme, FLM, TKG, etj. Kjo nuk është gjuha shqipe. Kjo është një gjuhë e krijuar nga një neo-gjuhë e këtyre fatkeqësisht të rinjve që kanë një mungesë shumë të madhe në formimin e tyre personal. Fajtorë jemi gjithë. Të gjithë kemi vënë ose kemi shtuar gabimin ton në të gjithë situatë që është sot prezente. Në të gjitha degët e universiteteve të vendit ton do të futet lënda gjuhës shqipe, deklaronte rreth 3 vite më parë kryeministri i vendit Edi Rama gjatë prezantimit të portalit të transparencës universitare. Deri më sot, kjo nuk ka ndodhur.
përdorimi gabuar në rrjetet sociale, mosnjohja e gjuhës standarde, qëndrimi larg librave e kanë gjymtuar shqipen, e cila na njeston në çdo vend të botës si një komb, si shqiptar.